Do të vjojmë të mbetemi tek ligji për menaxhimin e mbetjeve të integruara i cili është hedhur për konsultim publik, siç e ndoqëm ditën e sotme është realizuar po ashtu edhe një tryezë me ekspertë të pranishëm ku janë shqyrtuar veçanërisht problematikat të cilat lindin nga ky ligj. Për diskutuar rreth kësaj tematike do të më bashkohet në një bisedë eksperti Meldi Sokoli. Ju përshëndes zoti Sokoli. Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe ndjes për mos pranin time në studio. Pa problem, mjafton time në këtë lidhje të drejt për drejt dhe gjithsesi bisedën do ta realizojmë së bashku. Ju ishit pjesë e tryezës ku diskutuar ligji për menaxhimin e mbetjeve të integruara. Cilat ishin problemet kryesore që u ngritën gjatë kësaj tryeze? Problematikat në lidhje me ligjin, projekt ligjin e menaxhimit integruar të mbetjeve ndahen në dy nën tema të mëdha. Një nën temë ka të bëjnë me problematikën e konsultimit publik. Në fakt, një problematikë tillë rëndont me shumë projekt ligje që hidhen për konsultim publik, që ka të bëjnë me faktin që në fakt ligji konsultimeve publike nuk është një instrument që krijon apo nxit një debat real apo konsultim real publik, sepse ligjet hidhen thjesht mund të hidhen në regjistrin e elektronik të konsultimeve publike nga institucioni që i propozon ato. Ligjen atje për një sasi të caktuar ditësh, në këtë rast pra në ligjin, në projekt ligjin e ri të menaxhimit të mbetjeve, kemi të bëjmë me minimumin e kohës për sa i përket lënjes hapësirë për të dhënë komente. Sa kohë është lënë për këtë konsultim me publikun, siç edhe quhet? Periudha minimale është 20 ditë punet. Pra, është hapur konsultimi publik është hapur në datën 20 gusht dhe po mbyllet pra me datën 17 shtator. 20 ditë punet është koha minimale që përcakton ligji për lënjen për të marrë komente në lidhje me menaxhimin e mbetjeve, pra prej ligjin e menaxhimit të mbetjeve. Ndërkohë, ky ligj do të themi që është një ligj që transformon në mënyrë rrënjësore të gjithë skemën e menaxhimit të mbetjeve dhe normalisht ky proces është një proces hermetik, mund të themi, që nuk ka përfshirjen e duhur të gjithë aktorëve dhe këtu marrë shkas në veçanti institucionet publike duke vu theksin tek bashkit. Pra kemi një koordinim shumë të nivel, koordinimi shumë të ulët, sepse bashkit që janë, mund themi, institucioni kryesor që do të zbatoj apo do të menaxhoj skemat e menaxhimit mbetjeve, nuk janë përfshim debat dhe nuk din realisht se cili është implikimi që do të kenë nga ky ligj i ri pra i Përse nuk është i përfshirë në këtë debat pushteti vendor dhe pse mungon ky koordinim mes pushtetit qendror dhe atij vendor kur siç e thoni do të jetë implementues i këtij ligji me të hyrë në fuqi për sa u përket të mbetjeve? Arsyet ne nuk i dim, ne thjesht do themi problematikën që ky debat ka munguar dhe duke sjell këtë mungesë në debat dhe tranzicioni nga njëri ligj në ligjin tjetër mund të jetë pra nga dy ligjet pra të kaluar nga njëra anë në anën tjetër do të jetë i vështirë dhe problematik dhe do të kenë pra problematika në zbatimin e këtij ligji të ri. Dua që të ndalemi pak të ky ligji, po ashtu edhe te krahasimi me ato të vitit 2011, sa përfshirje kanë këtu grupet e interesit krahasuar me ligjin e atij viti, apo është thuajse e njëjta gjë nisur nga ajo që thënë? Po të marrim rastin e vitit e ndryshimit fundit të ligjit që është në fuqi, që ndryshimet ligjore kanë ndodhur në vitin 2022. Po. Në konsultimin publik ka patur një periudhë rreth 4 mujore që është lënë i hapur për të marrë komente. Pra, në këtë rast kemi periudhën minimale të marrjes së komenteve për sa i përket ligjit, pra projekt ligjit ri, dhe në rastin e më parshëm kemi patur një periudhë 4 mujore ku edhe është zhvilluar një dëgjesë publike nga institucioni që merr përsipër për të bërë ndryshimet ligjore. Për sa i përket këtij rasti, nuk kemi as dëgjesë publike nga institucioni që kërkon ndryshimet ligjore dhe
kjo është, mund të themi, është shumë e njëanshme dhe nuk i bën mirë të gjithë skemës së menaxhimit të mbetjeve që do implementohet dhe synohet paktën nga pushteti, nga institucionet e pushtetit qendror që të implementohet së shpejti. Dua të ndalemi pak tek menaxhimi i mbetjeve që lidhet kryesisht me incinerimin, dhe importin e tyre. Si do të bëhet ky menaxhim, nëse keni mundur të mësoni detaje? Për sa i përket incinerimit, ne duhet të themi që kemi, mund të themi, një tentativë për fshehjen e këtij procesi, pra sepse po të shikojmë në piramidën e menaxhimit të mbetjeve, kjo është, pra është e shmangur, pra normalisht do të ishte e drejtë që incinerimi të shtohej po ashtu në piramidën e menaxhimit të mbetjeve, por nuk është shtuar dhe kemi një nen specifik në fakt që i targetohet apo i shkon incinerimit të mbetjeve, që në fakt e lë të hapur gamën e mbetjeve apo e llojit të mbetjeve që mund të incinerohen në incinerator, pra në Republikën e Shqipërisë, gjë që lë vend për abuzim në të ardhmen dhe lë vend për konfuzion në të gjithë skemën e menaxhimit të mbetjeve. Dhe në këtë rast për askush nga përveç institucioneve të cilët e kanë puar për draftim, pra këtë projekt ligj të ri, nuk mund ta dinë se çfarë do ndodhë realisht me incinerimin e mbetjeve. Dhe kjo vjen edhe këto pikpyetje, pra nuk marrin përgjigje edhe në momentin kur ne nuk kemi as dëgjesa publike, pra nuk kemi instrumente që nxisin debatin për të patur të njëjtin botë kuptim nga ato që ja kanë shkruar me njerëzit apo me aktorët e tjerë që janë të interesuar për të patur një marrëvajtje në menaxhimin e mbetjeve. Përkohë përveç incinerimit, po ashtu drafti flet edhe për importin e mbetjeve. Thotë se do të lejohen vetëm ato që do të miratohen nga qeveria. Si pritet të realizohet kjo? Është e njëjti parim, siç thon për incinerimin, është edhe importi i mbetjeve. Importi i mbetjeve ka qenë diskutim edhe në ligjin e vjetër dhe në momentin final, pra u hoq si çështje nga ligji i vjetër dhe tani vjen edhe një herë koha të ndërmarrim pra diskutimin e importit të mbetjeve. Në fakt përsëri ne nuk mund të themi shumë gjëra sepse ne nuk kemi një diskutim, nuk kemi një debat të ngritur në këmbë, apo nuk kemi një zhvillim për ta kuptuar më qartë se çfarë thon institucionet qendrore për sa i përket importit mbetjeve, por ne mund të themi që ne në parim mund të jetë diçka e mirë që mund të ketë një potencial ekonomik të vazhduar, por problematika në lidhje me importin e mbetjeve është që ne kemi treguar që nuk i menaxhojmë apo nuk zbatojmë si duhet mbetjet apo nuk menaxhojmë mbetjet si duhet mbetjet që kemi në Shqipëri, pa në mënyrë që t'i lëmë vend marrjes apo importit të mbetjeve nga jashtë. Pra si fillim ne duhet garantojmë që kemi një menaxhim eficient të mbetjeve me sasinë e mbetjeve që kemi në Shqipëri në kuadër të ashtu edhe të direktivës SBE-s për menaxhimin e mbetjeve dhe më pas ne mund të lëmë hapësirë për të marrë importe, pra për tërheq importin e mbetjeve. Pra skenari bazë si fillim duhet të jetë që ne të tregojmë që menaxhojmë në mënyrë eficiente mbetjet që ndodhen në Shqipëri dhe më pas pse jo? Në qoftë se kjo mund të jetë një sektor që mund të ketë përfitime, pse jo mund të importojmë. Por në këtë rast ne nuk kemi skenarin bazë, pra ne nuk arrim ti menaxhojmë si duhet mbetjet që kemi në territorin e Republikës Shqipërisë. Dua të ndalemi pak zoti Sokoli edhe tek mbetjet e rrezikshme. A ka vendi një strategji për trajtimin e tyre? Fakt ajo që lexohet në nenet, pra apo mes rreshtave të neneve të projekt ligjit të ri, kemi një sasi ose disa pika që thon, pra nene në projekt ligjin e ri që thon që mbetjet e rrezikshme në Shqipëri do kenë
landfillin e tyre apo infrastrukturën e dyre e tyre të veçantë. Në fakt, ky është nonsens, sepse vetë mbetjet e rrezikshme nuk mund shkojnë në konceptin e groposjes apo të landfillit. Pra, nuk mund tjetë një proces kaq i thjeshtë që thjesht kemi thjesht emrin landfill për mbetjet e rrezikshme, ndërkohë në ligj nuk sqarohet se çfarë duhet kesh ose çfarë parimesh ose çfarë kushtesh duhet ketë ky landfill i mbetjeve të rrezikshme. Pra, është një tjetër pikë pyetje e madhe që të gjithë ato që kanë zhvilluar këtë projekt ligj të ri nuk japin mjaftueshëm informacion nëpërmjet ligjit se si do bëhet ky procedurë. Ndërkohë, zoti Sokoli, mund të flasim sot për një bombë ekologjike e cila është prodhuar nga mbetjet e papropunuar në të gjithë vendin, dhe a kemi në infrastrukturë për trajtimin e mbetjeve të rrezikshme? Në këndvështrimin tim prej eksperti, ne nuk kemi infrastrukturën adekuate për trajtimin e mbetjeve të rrezikshme, dhe po ashtu edhe ligji e bën më konfuze jo vetëm trajtimin e mbetjeve të rrezikshme, po edhe trajtimin e mbetjeve në përgjithësi, duke bërë konfuze edhe të gjithë kompetencat ligjore që vijnë nga ky ligj i ri, pra, që janë aktor të ndryshëm si në nivelin e qeverisë qendrore, po ashtu edhe në nivelin e qeverisës vendore. Po marr shkas për të dhënë një rast. Për shembull, kemi hartimin e planeve të zonave të menaxhimit. Këto plane të zonave të menaxhimit jepet si koncept që do të ndërtohet apo do të zhvillohet një plan për zonat e menaxhimit, në fakt që mund të zëvendësoj planet rajonale të menaxhimit të mbetjeve, por nuk jep mënyrën se si do të hartohen këto plane dhe nga kush do hartohen këto plane. Ndërkohë, në një pikë të ligjit thuhet që vetë bashkitë duhet të grupohen dhe duhet të krijojnë një zonë të menaxhimit të mbetjeve, cili po marrë një rast hipotetik, po sikur një bashki nuk mund të dojë, apo nuk do të dëshiron dhe që të hyjë në një zonë menaxhimi të mbetjeve, qa do ndodhë me këtë bashki? Pra, ka shumë pika të cilat janë të dyshimta përsa i përket ligjit dhe nuk japin ligjet e duhura se si mund të zhvillohet mëtej ky projekt ligj. Po ashtu, nuk kemi asë një VKM shoqëruse të ligjit për të detaju pra këto procedura të veçanta apo pika apo çështje të veçanta që ka po ndërmerr ky projekt ligji i ri për menaxhimin e mbetjeve. Unë ju falenderoj zoti Sokoli që ju kisha në këtë bisedë drejt për drejt. Faleminderit. Mirupafshim.